Në seancën e së premtes në Gjykatën e Posaçme kundër Krimit dhe Korrupsionit u zhvillua një tjetër raund dëshmish në procesin ndaj Plarent Dervishajt dhe Julian Meçajt, të dyshuar për atentatin e 1 nëntorit 2019 në Durrës, ngjarje ku humbi jetën një person dhe u plagosën dy të tjerë. Tre dëshmitarët u paraqitën këtë të premte: Vullnet Muça, vëllai i Aleksandër Lahos, i cili mbeti i plagosur në atentat, Beqir Boja, i njohur si pajtues gjaqesh, dhe Shaban Jaho, pronari i një hoteli në Durrës. Vullnet Muça, i pyetur nga prokurori Adnan Xholi, tha se as familja e tij dhe as vëllai i tij, Aleksandër Laho, nuk kishin pasur konflikte me ndonjë person dhe se ende nuk e din arsyen e kryerjes së atentatit. Ai shtoi se nuk ekziston asnjë mosmarrëveshje e njohur me autorët e dyshuar. Beqir Boja, i njohur për rolin e tij në pajtimin e gjakëve, u shpreh se familja Ramazan Rraja ishte betuar në Kuran për mosdije ndaj ngjarjes. Ai tha gjithashtu se Genc Maloku, babai i të ndjerit, Andi Maloku, premtoi për një periudhë 3-mujore të mos merrte hak, duke i dhënë kohë zgjidhjes dhe qetësimit të situatës. Genc Maloku na dha 3 muaj kohë sipas rregullit shqiptar, ka qëndruar korrekt deri në momentin e takimit të dytë që u bë brenda 3 muajsh. Dua të di kush më vrau djalin e pafajshëm në rrugë. I tham të ndal pushkën dhe të pres drejtësinë. Genci u përlot sepse kuptohet e kishte fëmijë. U ndam aty dhe më dha fjalën se nuk do të përndiqte njeri dhe se do të kërkonte drejtësi për djalin e vet. Shaban Jaho, pronari i hotelit, konfirmoi praninë e tij dhe vëzhgimin e ngjarjes përmes informacionit të komunitetit lokal, duke kontribuar në dokumentimin e situatës dhe përforcuar dëshmitë e tjera. Sakaq, në seancën e ardhshme u përsërit thirrja për disa dëshmitarë të tjerë, mes të cilëve Luan Mata, babai i Ervin Matës, i cili është shpallur në kërkim ndërkombëtar. Gjykata urdhëroi shoqërimin e detyrueshëm të biznesmenit Luan Mata, pasi nuk është paraqitur gjatë thirrjeve të deritanishme vullnetarisht. Dëshmia e tij sipas SPAK do të merret lidhur me vendosjen e tritolit në hotelin e tij në rrugën e Dibrës në maj të 2020-s. Në këtë ngjarje u dyshua se ishin implikuar Ramazan Rraja, Plarent Dervishaj dhe Julian Meçe. Sipas SPAK-u, Dervishi dhe Meçe akuzohen se i kanë dhënë autorëve automjetin që kanë përdorur Rrajat për të vendosur tritolin.